Për shëndetje fëmi, unë jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijeve në YouTube. Mos harroni ta klikoni butonin subscribe. A e dini si krijohet një skelet? Skeleti është struktura e të gjithë eshtrave në trupin tonë. Ai na mundson të qëndrojmë në këmbë dhe të lëvizim. Kjo për faktin se muskujt tonë janë të ngjitur në eshtra. Skeleti i njeriut të rritur ka 206 eshtra. Si ndërtohet një asht? Një asht apo kosk përbëhet nga pjesa e fortë e cila rrethon pjesën e butë së sfinxher që gjendet në mes. Kjo lëndë si sfinxher brenda eshtrave quhet palca e koskave, e cila prodhon qelizat e gjakut dhe qelizat që na mbrojnë nga mikrobët. Si funksionojnë muskujt? Muskujt janë inde që zgjatin dhe tkurën. Ata lidhin eshtrat me njëri tjetrin dhe vënë në funksion disa nga organet tona. Muskujt na duhen për të lëvizur dhe për të jetuar. Zemra është muskuli më i rëndësishëm i trupit tonë. Si krijohet ngërçi? Muskujt tkurën dhe zgjatin në bazë të urdhrave që marrin nga truri. Për ndonjëherë kur u mungon oksigjeni ose kalciumi, ata ngecen dhe nuk lirohen. Kjo është ngërçi ose djegja e muskujve. Në këtë rast, muskuj dhëmbët, por pas pushimit dhimbja kalon vetvetiu. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. E për të tjera si kjo, mos harroni regjistroheni në kanalin tonë në YouTube.